Persona ende të pa identifikuar i kanë vërë në një automjetin e pronsi të etnora lushi gjatë natës duke u gëdhirë e premtja. Në ka ndodhur në fshatin halil të fushkrujes. Pavarësisht për pjekjeve për të shuar zjarin, makina është djegur e gjitha. Ka që në zonja e shtëpis ajo që ka par flakët dhe ka njoftuar zjarë fiksit. Familia Lushi ka më huar që të ketë konflikte që mund të kënëshuar në digjen e makines, da i dhe njarja mbetet ende e pa qartë.